Thirrën përsëri masi i kësirëfyrë nga shërbimi, që përjuar dhe baza finestare të punët të tonë atje jashtë në Kosovë, dhe më thotë që do të shkohet edhe një bashkëpunëtor tjetër. Me thëmë të drejtën me eri mirë, me ndova se do të ishte në shokë me përvojë më tepër se sa. Në vitin 1983, gjatë zhvillimit të gjyqit ndaj ish-ministrit mbrojtjes Kadrias Biu, një dëshmitari akuzës i quajtur Halit Kaçanolli zbuloi pjesë nga një histori që për të gjithë shqiptarët ishte mbajtur sekret. Sipas dëshmisë së tij, gjatë periudhës kohore 1948-1955 të prishjes së marrëdhënieve me Josip Titon, Enver Hoxha dhe kasta komuniste shqiptare kishin dërguar për te i kufive shqiptare jugoslav një numër të konsiderueshëm zbuluesish apo diversantësh si pas fjalorit të kohës. Dhe jo vetëm kaq. Dëshmitari akuzon ish ministrin se të gjithë haracin e tradhëtisë së tyre e kishte paguar populli i thjesht në Kosovë. Kur shkuam, në ndodhi diçka e jashtë atosh. Baza tona, pjesa me madhe ishin arestuar e ishin internuar. Në Kosovë. Nuk e dinim se ndodhte kjo, po thamë punon edhe armiku. Punon armiku atje. Masi morëm kontakt me njerëzit që ne me gjithë me i kishim nërë të grumulluar informata, edhe që deri në ato akoma nuk ishim zbuluar, ata në thamë se në morë kuj qatë. Në morë kuj qatë, më hoqim një anë e shokët. Më ndao veç nga shokët, ishim një njësër në armi në cilë. Por si është e vërteta e kësaj historie sekrete spionazhi mes Shqipërisë së Enver Hoxhës dhe Jugosllavisë së Titos? Si ndodhi që në periudhën më të vështirë të ekzistencës, kur britanikët dhe amerikanët kishin nisur aksionet për rrëzimin e regjimit të tyre, komunistët shqiptar të hapnin dhe mbanin gjallë edhe një tjetër front të rrezikshëm konfliktesh? Historia nisi pas prishjes së marrëdhënieve të Titos me Stalinin, që u legalizua pas vendimit të Kominformit, apo byros informative të partive komuniste dhe punëtore për përjashtimin e Jugosllavisë nën akuzën e devijimit nga parimet marksiste. Për Enver Hoxhën, prishja e Stalinit me Titon vjen si një dhuratë e rënë nga qielli. Vjen në kohën më të errët të pushtetit të tij, të zvogluar edhe përmes forcimit të influencës së ministrit të brendshëm Koçi Xhoce. Vjen kur vendin, me dëshirë apo pa dëshirë, pothuaj ja kishte bashkangjitur Jugosllavisë si një republikë të shtatë. Prishja e menjëhershme e marrëdhënieve të Shqipërisë me Jugosllavinë e Titos do të shënonte edhe nisjen e periudhës që në histori njihet si koha e Informbyros. Fenomeni më interesant që prodhoi kjo kohë do të ishte lëvizja në mënyrë të paligjshme e një numri të madh qytetarësh në të dyja anët e kufirit jugoslavo-shqiptar. Ishte një lëvizje që së shumti lexohej e motivuar nga politika. Në Shqipëri vinin kosovarë, malezes, maqedonas, kroate të tjerë, të cilët besonin te Stalini dhe linja e tij marksiste. Ndërsa në Jugosllavi kalonin shqiptarë që kishin besim te Tito dhe politika e Jugosllavisë. Sigurisht që pjesa më e madhe e këtyre shqiptarëve, më tepër se simpatia për Titon, kufirin e kapërcenin pasi ishin kundërshtar të regjimit komunist të Tiranës, nga të cilët Shqipëria do të kishte në çdo kohë me shumicë. Për të shmangur këto lëvizje kaotike, në fillim të korrikut 1948, me urdhër të drejtë për drejtë të marshalit Josip Broz Tito, qeveria jugoslave deklaroi mbylljen e kufirit me Shqipërinë. Por në praktik, kjo mas ishte mjaft e vështirë për t'u zbatuar.
për shkak të miqësisë mes dy vendeve, lëvizja e njerëzve dhe mallrave nga të dyja anët e kufirit ishte pothuajse e lirë dhe, për më keq akoma, sistemi i shenjave ndarse, përfshirë piramidat, ishin të zhdukura ose teje të dëmtuara. Veç këtyre, aplikimi i një regjimi të rrept kufitar parathoshte ndarjen e shumë fiseve dhe familjeve nga njëri tjetri dhe nga trojet e trashëguara në shekuj. Pjesën Jugoslave të kësaj historie na e ka sjell historiani i mirënjohur serb Aleksandr Životić, i cili në vitin 2009, në titullin Kufiri jo paqësor, ka publikuar një punim interesant, të mbështetur kryesisht në arkivat e ish Jugoslavisë. Sipas Životićit, pas prishjes së marrëdhënieve, gjendja në kufirin shqiptar jugoslav ndryshoi me shpejtësi skter nga miqësore në armiqësore. Konflikti mes Jugoslavisë dhe Shqipërisë kishte jo vetëm dimensionet e ndërprerjes së lidhjeve politike, ekonomike, ushtarake dhe arsimore kulturore, por dhe dimensionin ushtarak që shpesh kërcënonte politikisht, të kthente një konflikt verbal në një konflikt të armatosur. Nga mesi i vitit 1948 e në vazhdim deri në fund të vitit 1953, kur konflikti filloi të zbehej, u bën të shpeshta lëvizjet e trupave në të dy anët e kufirit, u shtuan incidentet armatosura direkte ndërmjet trupave kufitare shqiptare dhe jugoslave, futja e diversantëve, spionëve dhe materialeve propagandistike nga pala shqiptare, si dhe shkatërrimet e shpeshta të shënuesve kufitar. Do t'i bëj disa pyetje. Kush të përgatiti për të ardhur në Shqipëri? Neve për të ardhur në Shqipëri nga përgatiti UDB-ja e Titogradit. Cili personalisht nga të UDB-s? Personalisht kapitan Vido Tomanovici. Cili? Vido Tomanovici. Vido Tomanovici. Konflikti mes dy vendeve shkon tek armiqësia në kohë rekord, madje nis të kulloj gjak vetëm pak ditë pas vendimit të Kominformit. Incidentet kufitare, të paktën sipas dokumenteve të arkivit të ish Jugoslavisë, kanë nisur qysh në qershor 1948, ndërsa pasojat janë llogaritur të rënda. Incidentet armatosura në kufirin me Shqipërinë nisën në qershor të vitit 1948. Më 25 qershor, ushtari Tanasije Krstić u plagos në afërsi të fshatit Trebisht, ndërsa ushtari Ivan Balesh u plagos më 20 tetor në afërsi të Dibrës, në një konflikt me një grup të armatosur të paidentifikuar që po përpiqej të kalonte nga Shqipëria në Jugosllavi. Më 8 shtator, kufitari jugoslav Mustafa Kuç u vran nga ushtarët shqiptar në rrethinën e Ohrit. Gjatë vitit 1948, pati 9 raste të hapjes zjarr nga shqiptarët në territorin jugoslav, 10 kalime të paligjshme të kufirit, një prishje e shenjave kufitare, 4 shkelje të hapësirës ajrore, 2 raste të provokimit të autoriteteve kufitare, 16 raste të futjes së grupeve të sabotimit dhe 14 raste të futjes së materialeve propagandistike, ku përpasoi u vra një dhe u plagosën 2 roje kufitare jugoslave. Po gjatë verës së vitit 1948, jugoslavët kishin vëzhguar jo pa shqetësim dislokimin e forcave të shumta ushtarake shqiptare në kufi. Të stacionuara në rajonet e Kuksit dhe Liçenit të Shkodrës, numri i tyre llogaritej në rreth 40,000 burra në arm. Sipas të dhënave të inteligjencës jugoslave, për shkak të mobilizimit, një pjesë e fshatarëve shqiptar po ikin për t'u strehuar në pyje. Po sipas arkivave jugoslave, një vit më pas, më 1949, shqiptarët nisën të kryenin punime fortifikuese përgjatë linjës kufitare. Gjithçka kishte ardhur pas një këshille të sovjetikëve që i ishte përcjellë Enver Hoxhës, më 25 prill 1949 nga ambasadori Dimitri Çuvahin. Sipas këshillës ruse, fortifikimet u ndërtuan në pikët më të dobta të kufirit, sidomos në Pogradec, Kukës, Tropoj e Peshkopi.
Dokumentet Jugoslave thonë se për të balancuar situatën, në janar 1949 Tito dërgoi në kufi me Shqipërinë divizionet e 7 dhe të 11 të ushtrisë Jugoslave, të cilët kapën 25 shkeles të kufirit dhe vran 3 prej tyre. Gjatë muajve në vazhdim, shifra e të kapurve dyfishohet, mes të cilve binte në sy një numër i konsiderueshëm ushtarësh shqiptar. Kështu, zhvillimet po tregonin se me gjithë dislokimin e forcave të mëdha ushtarake në dy krahat e kufirit, përplasjet vazhdonin dhe numri incidenteve të përgjakshme mbetej i lartë. Nota e parë zyrtare shqiptare e protestës, që vërteton se edhe Jugoslavët po u përgjigjeshin shqiptarve me të njëjtën monedh, sipas historianit serb Aleksandar Životić, i përket pjesës së dytë të vitit 1949. Qeveria shqiptare akuzoi Jugoslavinë se u ofron strehim fashistëve shqiptar, organizon futjen e grupeve terroriste në territorin e saj, dhe se duke formuar qendra të inteligjencës në Ulqin, Tuz, Guci, Andrijevic, Gjakov, Prizren, Dibër, Strug dhe Resnje, ka krijuar edhe shtabe operative për veprime subversive në territorin e Shqipërisë. Qeveria shqiptare prezantoi të dhëna për 119 raste të kërcënimeve jugoslave ndaj territorit, zonës ujore dhe hapësirës ajrore shqiptare gjatë vitit 1949. Sipas studimit të historianit serb Životić, në këtë periudhë Tito i druaj një sulmi të befasishëm nga ushtria shqiptare, sidomos pas logjikës se me sulmuesit mund të bashkohej një pjesë e konsiderueshme e popullit në Kosovë. Por më keq, në këtë periudhë Tito kishte të dhëna se edhe shtetet e tjera komuniste, aleat të Stalinit, kishin afruar forcat e tyre ushtarake në kufit me Jugoslavinë. Tepër interesante në këto kohra, paraqitet ndihma ushtarake amerikane për Jugoslavinë, ku përfshihej artileria e lëvizshme, një pjesë së cilës instalohet në afërsi të kufirit me Shqipërinë. Raportet e para të CIA-s, shërbimit inteligjent amerikan për situatën e nderë në kufirin shqiptar o jugoslav, shfaqen në vitin 1950. Kështu, në një dokument të qershorit 1950, thuhet se në Shqipëri, një numër i madh agjentësh jugoslav po shpërndajnë trakte të cilët e paraqesin si të pafavorshëm terrorizmin e regjimit të Enver Hoxhës, krahasuar me kushtet ideale të regjimit të Titos. Agjentët e mirë paguar ofrojnë shuma të mëdha të hollash për informatat e mbledhura në brendësi të vendit. Mëtej në informacion thuhet se agjentët jugoslav kanë për detyrë parsore të zbulojnë numrin dhe fuqinë e operacioneve të huaja klandestine në brendësi të Shqipërisë, identitetin e sponsorëve, llojin e propagandës që zbatojnë dhe pikpamjet e tyre për të ardhmen e afër të Shqipërisë. Ndërsa dokumenti tjetër që është i nëntorit 1950 thotë: Më 11 tetor 1950, një grup shqiptarësh kaluan kufirin nga Jugosllavia për në Shqipëri për të themeluar në Shqipëri një numër bazash dhe për të siguruar informacion ushtarak dhe politik në këtë vend. Raportohet se misionet të tilla kanë kaluar kufirin shqiptar në zonat e Kuksit dhe Dibrës dhe kanë depërtuar në jug deri në afërsitë të Tiranës. Më 27 tetor, një komitet i imigrantëve shqiptar është formuar në Jugosllavi. Deri tani, emrat e antarëve të komitetit nuk janë të njohur, por raportohet se që të gjithë janë ish komunist. Shkujtimi i shlirimin e malit zi të Bosnjës dhe e përzu në armiku në deri në Vishegrad. Trotskistat dhe traftarët e Beogradit heshnin për luftën e divizioneve tona në tokën e tyre. Por as trotskizmi, as fashizmi nuk do të fshi në gjakun e dëshmorve tonën, do të ketë forcë që ta bëj ujë gjakun e herojve tonë. Por as Enver Hoxha nuk mbetej pas në ndërmarrjen e vet kundër pushtetit të Titos në Jugoslavi. Për të koordinuar dhe sidomos kontrolluar gjithçka, ai nis organizimin e emigracionit politik jugoslav në Shqipëri. Kështu, me një vendim të datës 25 shtator 1950, Byroja Politike e Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë vendos formimin pranë Komitetit Qendror
të një seksioni që do të kujdesej për emigracionin politik jugoslav. Enver Hoxha thoshte se synimi ishte që të punonin në mënyrë që popujt jugoslav t'i çlironte nga klika fashiste e Titos. Ai theksonte se në këtë çështje ata me kombësi shqiptare nuk kishin pse të privilegjoheshin. Sipas tij, ata mund të pranoheshin edhe në radhët e Partisë së Punës së Shqipërisë, por nuk mund t'i detyronin të merrnin shtetësinë shqiptare me zor. Por edhe Tito nuk mbetet pas. Në vitin 1951, ai hedh një hap mëtej në betejën e vet kundër Enver Hoxhës dhe pushtetit të tij, duke startuar zbatimin e një plani krejt djallëzor që parashikonte organizimin e emigrantëve politik shqiptar të arratisur në Jugosllavi në formacione ushtarake me qëllim dërgimin e tyre në Shqipëri për të rrëzuar pushtetin e Enver Hoxhës. Të dhënat e para për këtë organizim janë administruar qysh në shkurt të vitit 1951 edhe nga CIA, Shërbimi Inteligjent Amerikan. Jugoslavët kanë mbledhur në një kamp trajnimi dhe pune 3800 shqiptar nga rajonet e Mirditës, Malësisë së Madhe, Shkodrës, Kukësit dhe Dibrës. Këta njerëz, që burimi i raportoi si të papërshtatshëm për të mbajtur armë, janë të ndarë në brigada me nga 200 persona secila. Në maj të vitit 1951, në Prizren, duke bërë një qasje me lidhjen e Prizrenit të vitit 1878, me bekimin e Titos themelohet Lidhja e Emigrantëve Politik Shqiptar, një organizatë që nisi të proklamonte si qëllim kryesor rrëzimin e pushtetit terrorist të Enver Hoxhës në Shqipëri. Lider në hije i organizatës ishte malazezi Dushan Mugosha, një nga tutorët e themelimit të Partisë Komuniste Shqiptare dhe mëtej edhe i drejtimit të formacioneve partizane komuniste që morën pushtetin në nëntor 1944 në Shqipëri. Kreu zyrtari i organizatës do të zgjidhej Apostol Tanefi, një emigrant nga fshatrat e minoritetit Maqedonas të zonës së Korçës. Për këtë organizat, sigurisht për shkak të qëllimeve militare të shpallura, CIA, Shërbimi Inteligjent Amerikan, kohë pas kohe ka siguruar sasi të plota informacioni. Ja disa pjesë nga përmbajtja e një dokumenti të majit të vitit 1952. Aktualisht në Jugosllavi gjenden afërsisht 7000 refugjat shqiptar, 6000 nga të cilët vlerësohen si të aftë për të luftuar. Shumica e tyre janë kundërshtar të betuar të komunizmit. Një lidhje e emigrantëve shqiptar pro-Titos është themeluar me seli në Prizren e përbërë nga afërsisht 200 refugjat, të cilët janë bashkuar qoftë edhe për shkak të presionit ndaj tyre apo nga frika e reprezaljeve. Nga ky numër, rreth 80 prej anëtarëve mund të konsiderohen se kanë simpati për Titon. Në pikën 6 të të njëjtit dokument, flitet për trajnimin ushtarak të anëtarëve të lidhjes politike të emigrantëve shqiptar. Shkruhet se kurset e trajnimit drejtohen nga oficerë të UDB-s, se qëllimi është rrëzimi i qeverisë së Enver Hoxhës dhe zëvendësimi me një qeveri të drejtuar nga një njeri i Titos, i cili duhet të jetë në favor të Bashkimit të Shqipërisë në Federatën Jugoslave. Sipas këtij informacioni të CIA-s, qendra e trajnimit në Danilovgrad të Malit të Zi drejtohet nga kapiten Pero Musanovic dhe lejtnant Vido Ivanovic. Qendra në Guci, që është rreth 7 km nga kufiri me Shqipërinë, drejtohet nga kapiten Gjoka Masalari. Shkruhet se qendra e Titogradit aktualisht ka 6 trajnues, se lufta guerilje mësohet në Mitrovicën e Kosovës, në Prishtinë, Prizren dhe Ohër, ndërsa kurset e parashutizmit zhvillohen gjithashtu në Mitrovicë. Kush të përgatiti për të ardhur në Shqipëri? Neve për të ardhur në Shqipëri na përgatiti UDB-ja e Titogradit. Cili personalisht nga të UDB-s? Personalisht kapiton Vido Tomanovici. Cili? Vido Tomanovici. Vido Tomanovici? Sure. Kush ju armatosi? Ai përsa. Cili?
Kapitan Vito të Mënovici. Në cilin vend e keni kaluar kufirin? Neve kufirin e kaluam në Honin e Hopit. Po pse e kaluat pikrisht në atë vend? Në vend e kaluam se aty na kishe drejtuar Kapitan Vito të Mënovici edhe aty në Sovjet. Çfarë porosie ju dhan juve në qofë se do të kapeshit nga rojet e kufirit? Neve në dha porosi që në rast se do të kapemi nga rojet e kufirit, mos kalzoheshim vërtetën. Çfarë të vërtet? Do më thonë, mos zbuloheshim ato dhëzime që nga kishtë dhanë porosi për të beja. Të mos të regonit që juve ju dërgoj dhe u të bëja? Sigurda. Dhe u dhëzime që ju kishtë dhanë për në Shqipëri? Po. Në gusht të vitit 1951, CIA, Shërbimi Inteligjent Amerikan, ka administruar një trakt të shpërndar në brendësi të territorit të Shqipërisë nga emigracioni politik shqiptar në Jugosllavi. Dokumenti përmban gjithë synimet e këtij organizimi si krijese Titos. Aty shkruhet se Enver Hoxha e ka tradhëtuar vendin, se më tepër se 3000 ekspertë sovjetik kontrollojnë gjithçka, qoftë qeverinë apo ushtrinë. Se ata kontrollojnë ekonominë e Shqipërisë, se për këtë shkak ekonomia nuk zhvillohet për interes të popullit e të tjera. Ndërsa në pikën 13 shkruhet: Ne jemi plotësisht të bindur se popujt e Jugosllavisë, Partia Komuniste e Jugosllavisë dhe shoku Tito, si edhe më parë, kanë mbetur miqt më të mëdhenj të popullit tonë, përderisa ata dëshirojnë të jetojnë për mbi të gjitha në vllazëri dhe miqësi me ne. Për një Republikë Shqiptare vërtet të lirë, të pavarur dhe të unifikuar. Nga ana tjetër, edhe Enver Hoxha nuk mbetet pas në veprimet e tij. Edhe ai organizon në Tiranë një lidhje të emigrantëve politik jugoslav, në krye të së cilës, mes të tjerëve, vendoset edhe patrioti kosovar Xhafer Vokshi. Ndërkohë, Shërbimi Sekret Shqiptar i kohës kishte arritur të depërtonte në mesin e emigracionit politik shqiptar në Jugosllavi dhe të sillte të dhënat e para. Kështu, në vitin 1952, Shërbimi Sekret ka hartuar një listë të saktë të krerëve të organizatës Bashkimi i Emigrantëve Politik Shqiptar në Jugosllavi, të zgjedhur në kuvendin e dytë, mbajtur në 30 maj 1952. Në krye të komitetit gjendej sërish Apostol Tanefi, ndërsa nënkryetar Nik Sokoli. Po kështu, kryetari i Këshillit Kontrollues ishte zgjedhur Arif Starova dhe sekretar Fari Rapishti. Në datën 8 gusht 1952, Shërbimi Inteligjent Amerikan ka administruar edhe planin konkret të sulmit për pushtimin e Shqipërisë, të përgatitur nga Tito, dhe që parashikoi të realizohej në teren nga forcat që kontrollonte dhe stërviste Komiteti i Emigrantëve Politik Shqiptar. Titulli i dokumentit është Plani Jugoslav për pushtimin e Shqipërisë nga emigrantët. Më tej thuhet se Plani Jugoslav për të pushtuar Shqipërinë u është komunikuar komandantëve të batalioneve me emigrantë që do të realizojnë operacionin, por data e sulmit nuk u është thënë ende. Ja disa nga detajet e planit. Operacioni duhet të përmbushet brenda 10 ditëve nga data e aktivizimit. 6000 shqiptar azilant në Jugosllavi do të vendosen në 6 sektor operativ të caktuar si vijon. Sektori i parë i bazuar në zonat e Tuzit dhe Ulqinit. Objektivi i parë i forcave, duke u nisur nga ky sektor, do të jetë Shkodra. Pas marrjes së Shkodrës, ata do të bashkohen me detashmentin e stacionuar në zonat e Gjakovës dhe Prizrenit, duke kaluar Lezhën dhe Krujën në mënyrë që të udhtojnë drejt Tiranës. Sektori i dytë i bazuar në zonat e Gjakovës dhe Prizrenit. Objektivi kryesor i forcave të kësaj zone do të jenë Puka, Mirdita, Luma dhe Tirana. Forcat kryesore, përjashtuar detashmentin e Pukës, do të mbyllin trekëndshin e zonës kufitare me Prizrenin në veri, Pukën në Perëndim dhe Burrelin në jug, para se të drejtohen Krujës dhe Tiranës. Sektori i tretë i bazuar në Dibër. Objektivi primar i forcave të kësaj zone do të jenë Mati dhe Elbasani. Këto forca më vonë do i bashkohen sektorit të dytë të sulmit ndaj Burrelit dhe Tiranës dhe gjithashtu do t'i bashkohen edhe sektorit të katërt të forcave në Elbasan. Sektori i katërt i bazuar në zonën e Belicës. Forcat e kësaj zone do t'i drejtohen Elbasanit dhe bashkë me forcat e sektorit të tretë do të shkojnë drejt jug Perëndimit,
drejt Beratit dhe Fierit. Sektori 5 i bazuar në zonën e Strugës. Objektivi i parë do të jetë Pogradeci dhe Korça. Këto forca do të tentojnë së pari të kapin Pogradecin, mëtej të bashkohen me forcat e sektorit 6 për të sulmuar Korçën. Sektori 6 i bazuar në zonën e Resnjës. Këto forca do të bashkohen me element të sektorit 5 për të sulmuar Korçën përpara se të drejtohen jugut drejt Gjirokastrës. Sipas këtij dokumenti të CIA-s, komandantët e sektorëve ishin: Komandanti i sektorit të parë, Ndue Pjetër Gjok Markaj, asistuar nga një shqiptar i njohur si Juka. Komandanti i sektorit të dytë, Pal Bib Mirakaj, i ndihmuar nga Ndue Bajraktari dhe Mark Dot Gjini. Komandanti i sektorit të tretë, Qazim Lusha, i asistuar nga A Kaloshi dhe Bilal Kola. Komandanti i sektorit të katërt, i panjohur. Komandanti sektorit të 5, Hysen Qezma, asistuar nga Mehmet Kalo dhe dy shqiptar të tjerë të panjohur. Shënim: në Vlorë dhe Durrës nuk raportohet të jenë planifikuar sulme. Në mars të vitit 1953, disa gazetarë francezë që mbërrin në Prishtinë arrin të marrin një intervist Apostol Tanefit. Tanefi mburret se ka në dispozicion për çlirimin e Shqipërisë rreth 50.000 trupa dhe se ato praktikisht kontrollonin 1/3 e vendit, pra pothuaj të gjitha zonat e veriut dhe verilindjes së vendit, por gazetarët francezë nuk binden. Ata shkruajnë se ushtria e Tanefit përbëhet nga rreth 50.000 burra, por kjo nuk është e sigurt pasi her pas here ushtarë dhe oficerë të saj dezertojnë dhe ikin në Shqipëri. Sipas gjykimit të gazetarëve, trupat ishin të keq armatosura, me një numër qesharak të automjeteve të blinduara të modës së vjetër, që nuk do të ishin të dobishëm në një vend pa rrugë dhe ku linja e vetme e kurudhore është e gjatë vetëm 50 km. Gazetarët dalin në konkluzionin se nuk kishin dyshim se lëvizja e udhëhequr nga Apostol Tanefi ishte në thelb filo-jugoslave. Në muret e zyrës së tij në Prishtinë, portreti i Titos gjendej në mes të portreteve të dy heronjve kombëtar shqiptar, Skënderbeut dhe Naim Frashrit. Sa duket, e vërteta e gjithë kësaj ndërmarrjeje të Titos kundër Enver Hoxhës ishte vetëm një fasadë kërcënuese. Në këtë periudhë, duke sulmuar ushtarakisht dhe në mënyrë të njëanshme Shqipërinë, Tito nuk shihte të kishte këllqe që të dilte përmbi vullnetin e superfuqive ushtarake dhe politike të botës. Të paktën, këtë përfundim kanë nxjerrë në tetor të vitit 1952 zyrtarë të CIA-s në një analizë që merret ekskluzivisht me qëllimet e Jugosllavisë ndaj Shqipërisë. Megjithatë, udhëheqësit jugoslav ndoshta vlerësojnë se një ndërhyrje e dukshme do të ndikonte negativisht në marrëdhëniet e tyre aktuale të favorshme me fuqitë perëndimore, do të komplikonte marrëdhëniet e Jugosllavisë me fqinjët e saj jo komunist dhe mund të provokonte hakmarrjen e sovjetikëve dhe satelitëve të tyre. I gjithë populli shqiptar, i një trup i vetëm, vetohet sot polemisht para shokut të madh Stalin. Situata në kufirin mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë nisi të jepte shenja çtensionimi qysh pas vdekjes së Stalinit në mars të vitit 1953. Shenja e parë ishte dakordësia mes palëve për të nisur bisedimet për përmirësimin e situatës në kufi. Sipas historianit Aleksandr Zhivotić, akullin të parët do ta thyenin jugoslavët. Në gusht të 1953, me propozim të palës jugoslave filluan negociatat për rregullimin e çështjeve të ndryshme të kufirit. Qeveria jugoslave, përmes ambasadës së saj, dërgoi një propozim zyrtar në Budapest më 18 korrik 1953 për të nisur diskutimet për rregullimin e çështjeve të diskutueshme të kufirit dhe krijimin e mekanizmeve për zgjedhjen dhe parandalimin e incidenteve kufitare. Negociatat filluan më 17 gusht në Pogradec. Situata e nderë mes dy vendeve nisi të ndryshoi me shpejtësi pas konsolidimit të pushtetit të Nikita Hrushovit në Bashkimin Sovjetik. Lideri i ri sovjetik do të shfaqej si një mik i ngushtë i Titos
duke u lëshuar sinjale të gjitha vendeve të lindjes komuniste që të riparonin politikat me Jugosllavinë. Shkak pasoi, në vitin 1954, në të dyja shtetet, edhe në Jugosllavi, edhe në Shqipëri, nisën të çmontoheshin strukturat politiko-militare të organizuara për të mbajtur gjallë konfliktin. Kështu, me një vendim të datës 5 tetor 1954, Biroja Politike vendosi ndalimin e gazetës së emigrantëve politik jugoslav në Shqipëri, Za Slobodu, si edhe ndërprerjen e veprimtarisë së tyre ilegale në Jugosllavi. Rregullimin e marrëdhënieve mes dy shteteve e ka dokumentuar edhe Shërbimi Inteligjent Amerikan CIA në një dokument sekret të datës 3 janar 1955. Ky shkur ambasadori shqiptar ka mbritur në Beograd, ka pasur disa ndryshimet politikës. Trafiku telefonik dhe postar mes dy vendeve është rihapur. Disa refugjat politik shqiptar kanë pasur mundësi të telefonojnë të afërmve në Shqipëri. Mehmet Sheu i ka kthyer një përgjigje të sjellshme protestës jugoslave për një vrasje të freskët të një ushtari jugoslav në kufi dhe ka ofruar të paguhet një kompensim. Ndërtesa e vjetër e legatës jugoslave në Tiranë ishte dëmtuar rënd nga shqiptarët. Ata i kanë prezantuar jugoslavëve një ndërtesë të re. Por edhe kalimi nga armiq në miq nuk do të ishte krejt i thjeshtë. Problemet të mëdha do të shfaqeshin mes emigrantëve politik që Tito i kishte përfshirë në organizatën Lidhja e Emigrantëve Politik Shqiptar. Sa duket, dy vendet bien dakord që ata të kthehen në Shqipëri, por refugjatët kërkojnë të shkojnë në Perëndim dhe në Shtetet e Bashkuara. Situata acarohet dhe të dërguarit e qeverisë shqiptare që shkojnë të mbushin mendjen për të kthyer kapen me shkelma. Ngjarja e ndodhur në Nikshiq përshkruhet në një tjetër dokument të CIA-s që mban datën 16 qershor 1955. Zyrtarët shqiptar nisën të bënin akuza përçmuese ndaj Shteteve të Bashkuara, Komitetit Kombëtar Shqipëria e Lirë, ish mbretit Zog, Hasan Dostit, Abbas Kupit, Abbas Ermenjit dhe liderëve të tjerë të emigracionit. Emigrantët thirrën, rrofshin Shtetet e Bashkuara që mbështesin Komitetin Shqipëria e Lirë dhe që po çlirojnë Shqipërinë. Ata u vërsulën atje ku po rrinin zyrtarët shqiptar dhe nisën të qëllonin. Oficerët e UDB-s lëvizën të mbronin zyrtarët shqiptar, por edhe ata u rrahën dhe pati shumë karrige të thyera në kokat e tyre. Në mes të përleshjes, një nga zyrtarët shqiptar, duke kujtuar një zakon të vjetër të shqiptarëve që nënkupton turpërimin përballë një force dërmuese, thirri: "Shqiptar, jemi në besën tuaj." Pasi dëgjuan këtë, emigrantët e ndërprerën rrahjen e zyrtarëve dhe u larguan nga ndërtesa. Bilanci përfundimtar i konfliktit mes komunistëve shqiptar dhe jugoslav në periudhën 1948-1954 mund të vlerësohet si i përgjakshëm. Madje, sipas studimit të historianit serb Aleksandar Zhivotić, të mbështetur në arkivat e ish Jugosllavisë, vetëm vrasjet e kryera nga grupet diversive të dërguara nga kasta komuniste e Tiranës do të mjaftonin për të marrë një imazh të së vërtetës. Sipas të dhënave jugoslave, u identifikuan 225 diversantë shqiptar, të cilët hyjnë në territorin jugoslav. Ata vranë 10 shtetas jugoslav dhe plagosën 15, ndërsa 3 i rëmbyen dhe i çuan në Shqipëri. Në të njëjtën kohë, organet e sigurimit jugoslav vranë 7 dhe arrestuan 16 diversantë shqiptar, 3 prej të cilëve ishin oficerë të shërbimit të sigurimit shqiptar. Një familje tjetër shqiptare humbi birin e saj. Një familje tjetër humb vesh në zi. Bashkëfshatarët e Ajdarit dëshmor, mira banor të Krujës ardhën për t'i lënë atij lamtumirën e fundit. Po sipas burimeve ish jugoslave, në këtë periudhë në kufirin mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë,
përfshirë civilet, janë vrarë 12 dhe plagosur 19 ushtarë jugoslav. Sipas të njëjtit burim, numri i shqiptarëve të vrarë në kufirin me Jugoslavin ishte 31 ushtarë dhe civil. Po sipas statistikave të arkivave jugoslave, nga Shqipëria në Jugoslavi gjatë vitit 1948 u arratisën 775 shtetas shqiptarë. Në vitin 1949 u arratisën 699 shqiptarë, nga të cilët 651 civil dhe 48 ushtarë. Gjatë vitit 1950 nga Shqipëria në Jugoslavi u arratisën 298 civil, si dhe 25 ushtarë. Në vitin 1951, 624 civil dhe 28 ushtarë, dhe në vitin 1952, 190 civil dhe 9 personel ushtarak. Pas shpalljes së rezolutës së Informbyros deri në fund të shtatorit 1952, gjithsej nga Shqipëria në Jugosllavi kaluan 2457 civil dhe 106 ushtarë. Statistikat zyrtare në arkivat shqiptare ende nuk janë zbuluar, por se në dalje publike, krerët komunistë të Tiranës janë mburur se përgjatë këtij konflikti kishin azgjësuar 304 banda të futura nga jugoslavët. Tarë ka vjerë dy bashkë me çokët e tij, brapa komunizmit, që njerëzit janë atje, në Kosovë, ku ishin, spionoshin dhe shkatroshin bazat tonë atje, edhe njerëzit tanë gjakosishin e i quen e ofendonë, me patë drejtë. Në vend këtë verën të ullin kokën se ma ka rëzikuar atë vellë dhe njerëzit. Ska më lurë kërë, ska më kokë për dullu. Qiko, rëzitarës në ta ullin dhe shumë e dhe. Nuk jem të rëzitarë. Qiko, ka dhe bilu. Sigurisht që në gjithë këtë histori, faturën më të rëndë do e paguante popullësia shqiptare e Kosovës. Duke besuar në propagandën e të dërguarve të Enver Hoxhës, që synonte të vinte kundër pushtetit të Titos, një numër i madh familje shqiptare u goditën, burgosën e persekutuan nga UDB-ja dhe shteti Jugoslav. Ky do të ishte edhe bilanci i një historie të panjohur që shërben për të ilustruar një aksion të përsëritur që thot se në vende të pazhvilluara dhe diktatoriale, haraçin e betejave të politikës përgjithmonë e ka paguar dhe vijon ta paguaj populli i thjeshtë.